për atë që nuk e ka parë ende Falin e Gjakut, këtë film më të fundit të Joshua Marston, autorit të Maria Full of Grace, do t'i kisha rekomanduar që të mos hyj në kinema me kokoshka, fara kungulli apo Coca-Cola. Nëse nuk e kanë zemrën e fortë, është e mira të marrin pak atenolol ose diçka tjetër për rregullimin e ritmit. Për ata që kanë parë dhe kanë heshtur, dhe këtu kanë fjalën për gjithë ata që përbëjnë komunitetin e vogël të regjizorëve, aktorëve, kritikëve të artit të kinemas, nuk kanë fjalë. Zoti i falt. I shkruaj këto reshta sepse Fali e Gjakut ishte për mua një shput turinjve. Prej atyre që njeriu mund t'i ketë ngrënë një herë në jetë prej njerëzve të tij më të dashur. Prej atyre që na duan të mirën më shumë se kurkush tjetër, prej nënës apo babës. Ishte një shput prej atyre që t'i bëjnë sy të nxjerrin xixa e t'i njohin pastaj prej një langu të pangjyrë, si t'ishin lot. Ky djalosh amerikan që niset prej New Yorku me një kallauz shqiptar, Andamion Murata, i bashkautori i skenarit, për të zbuluar së brendshmi jetën e njerëzve në një cep të Shqipërisë veri perëndimore, mendje dhe zemër hapur, që ulet këmbëkryq ndër sofra fshatare të sëmurë prej anarshisë dhe mungesës së vëmendjes së një shteti latent që jeton dhe ecën në këmbë rrugëve të Bishkodrës, që mahnitet presendeve të vogla, që mëson shqip, që nuk ngjason as pak me një turist, që takon dhe miqësohet me njerëz pafund, e realizon kërkimin e tij antropologjik si shkollari më i mirë i një kolegji britanik. Ky është Joshua Marston, që hap sa mundet krahun dhe na godet më shorshmëm sa fuqi ka me filmin e tij Falja e Gjakut. S'ka etnografi aq më pak egzotik në filmin e tij. Ai nuk abuzon me ne. Ai na do. Filmi fillon më njëherë në kuptimin që i shkrin kufit midis ekspozicionit dhe pikës së lidhjes. Ngjarja e vockël që i ngjan farës që hidhet mbin më njëherë. Joshua nuk vuan prej sëmundjes së paraqitjes së ngjeshme të peizazheve dhe karaktereve. Estetikisht paraqitet si pragmatist i madh. Ai nuk luan me nervat e audiencës së vet imagjinare. Përkundërzi, hyn në ngjarje që me planin e parë, një grumbull gurësh që i kanë zënë rrugën një katundari të përvuetur që shpërndan bukur në fshat me karrocën e tij monovolumshe. Pastaj çdo gjë lëviz me shpejtësi. Suspansa ndërtohet me doza të proporcionuara farmaceutikisht dhe mekanizmi shkak-pasoj nis të funksionojë perfekt. Zihet rruga për shkak të saj zihen njerëzit në një klub, për shkak të zënies ndodh një vrasje në katun dhe për shkak të saj jeta e familjes së bukshpërndarësit ndryshon totalisht. Bukshpërndarësi ynë ja shkarkon me rrokopuj të gjithë ngarkesën e vet psikofizike djalit dhe vajzës së madhe. E gjithë drama spostohet vrullshëm te të tjerë karakteret e filmit, Niku dhe motra. Pse? Sepse Joshua Marston nuk i intereson kanunin e vetvete, rregullat dhe degenerimi i tij prej njerëzve më trapaz. Jo. Këti gabimi të rëndom të produksionet të tjera filmike shqiptare atë huaj mbi Shqipërinë, Joshua Marston i rëshqet me zgjuarsinë një djali hollak. Ai nuk e ha të kokën ulliri. Kërkimi i tij drejtohet tjetër kund. Ati nis të interesoj psika e karaktereve të mbetur gjallë. Transformimi duke e zhbirluar këtë deri në kufijt e nën ndërgjegjes. Dhe këtu filmi hapet. Ai nuk është më një send made in Albania dhe as made for Albania. Ai universalizohet. Nisi në terma konkret dhe hiperrealistik konfliktet bab-bir, individ-komunitet, ndërsa midis tyre bulojnë rremet e dashurisë së pakuptueshme ndër rrethana normale. Në të vërtetë, asnjë gjak nuk falet. Ka kushte. Falja ka gjeografinë e vet. Dikush dënohet me pamundësinë e daljes dhe dikush tjetër me pamundësinë e kthimit. Natyrisht, nëse do ta shtyja gjykimin pakës më thellë në strukturën dramaturgjike, e vetmja rezervë që do kisha ka lidhje me figurën e gjyshit, Chun Laiçi, i cili mendoi se ishte e tepërt dramaturgjikisht pa funksion dhe i sipas gjykimit tim i ka rëshitur mendjes së holl të këtij mjeshtri të kinemas. Kemi dy grupe aktorësh në film. Njerëz të marrë nga rruga që udhëhiqen prej dy adoleshentëve, Tristan Alilaj dhe Cindy Lachey, janë gjetje absolute të kërkimit të Joshua Marston. Ta dy aktorë, që mundën me qenë pa frikë e ardhmë absolute e interpretimit filmik shqiptar, kanë përballuar në mënyrë të shkëlqyer diagramën e transformimeve psikike të propozuara për një skenari skeletik dhe pa tekst. Marston ka qenë tifuz në disa rrethana dramatike që e kanë pjellor vetë dialogun ndërmjet fytit të tyre të njom. Grupin e aktorëve profesionist e prinë Refet Abazi, një aktor tashmë i padiskutueshëm për ata që kanë sy e vesh. Ky burr mbarte vetë energjinë e aktorit të teatrit, mbështjell
prej kulturës letrare dhe estetike, duke si ndërtuar një shkamb me shumë faqe, të buta e të forta, të rëpita e të qeshta, që bërkullet e bie e që prej energjisë së rënjes ngrihet prap. E mandej, si do ishte gjitha kjo pa fotografinë dhe kamerën e Rob Hardit. Kamera e ti rrit në mënyrë instinktive dinamikën e veprimit. Thuaj se tër kohës në levizje, si përpiqet të ndjek hap pas hapi elementit ku veprimi shpërfaqet dhe bërtet. Pak i intereson peisazhi. Ai ndëton një fotografi gri e aspak të karamelizuar. Dhe pas gjithë tyre, vin shpërblimet. Asnjë mbështetje prej qendrës kombëtare të kinematografisë, e cila e zën me mediokritet klanet dhe produksionet shtëpiake, ku skenarin e shkruan baba ose gruaja, regjina e bën djali, detyrisht fotografia është vajza dhe mundësisht piktor djali tezës. Nuk jep asnjë mbështetje këtij produksioni. Djaloshi që luan roli kryesor, Tristana Lilaj, që duhet ja kenë zili aradhe e madhe artistëve të popullit, të merituar dhe mjeshtrave të mëdhenj të punës, nuk e del të fitojë konkursin për aktor në Akademinë e Arteve. Audienca e kësaj diele mbrëmë në Kinema Millennium dal kryebosh prej pabesh, gjithumor prej New Rich People, ardhe pa një film shqiptar prej atyre që flasin me gjuhë të lëmuar rreth temash sentimentale, i mbaroi kokoshkat që në skenën e parë. Një film me Shijen e Shputës nga Stefan Çapaliku.